do të ecim me të tjera zhvillime. Një delegacion nga Vlora është nisur drejt Italisë për të përkujtuar tragjedinë e Otrantos, ngjarjen në të cilën humbën jetën 81 persona. Udhëtimi ishte konceptuar si memoriali i tragjedisë më të madhe detare në 20 vitet e fundit. Një delegacion nga Vlora është nisur drejt Italisë për të përkujtuar tragjedinë e Otrantos, ngjarjen në të cilën humbën jetën 81 persona nga 115 të embarkuar në anijen Kadri Radës. Udhëtimi ishte konceptuar si memoriali i tragjedisë më të madhe detare më 20 vitet e fundit. Iniciativë kjo e Fate Velaj, këshilltarit të kryeministrit për diplomacinë kulturore dhe rilindjen europiane. Dorsa delegacioni kryesohej nga kreu i bashkisë Vlorës Dritan Leli, familjar të viktimave dhe të mbijetuar të tragjedisë. Kujtimoret çdo herë kanë qenë të hedhura për ne, po ky për kujtimor ka një rëndësi të veçantë dhe për këtë është për të falënderuar Zoti Fate Velaj që i dha një vëmendje të veçantë dhe kujtohet kaq shumë, nderohen kaq shumë njerëzit tan. Ky vend këtu është një tmerr ku humbën njerëzit tan, humbën jetën e tyre, edhe neve për 20 vjet jemi zvaritu për të kërkuar të drejtën e tyre. Kërkojmë drejtësi në shteti italian, se deri tani asnjë gjë s'kemi marrë. U kam humbur djalin 27 vjeç. U kam humbur djalin 27 vjeç. U kam çartem. Kam 20 vjet që zvaritem detit. I lutemi jo vetëm shtetit italian, por në radhë të parë shtetit ton. Unë në kjo tragedi kam humbur babain kur isha shumë i vogël. Fatkeqësisht nuk u gjend as trupi dhe të vish në det është mënyra më e mirë që ta përkujtosh. Ceremonia vijoi në qytetin e Otrantos, ku lule homazhe u kryen edhe në mbetjet e katedrit të Radës. Rënojat e anijes të thyera në vepra monumentale qëndrojnë tashmë të vendosura në sheshin e madh pranë portit të qytetit. Vepra është konceptuar si monument i emigracionit human për të na kujtuar se tragjedi detare nuk flasin vetëm shqip. Në një përkujtim të një tragedie që shënon 20 vite. Në kujtim të historisë që solli me vete dhimbje për shumë familje vlonjate, ashtu si dhe për shumë familje shqiptare. Në shenjë simbolike, në këtë 20 vjetor, me të mbijetuarit dhe familjarët atyre që humbën jetën në këtë tragedi që kujtojmë sot, jemi të gjithë bashkë për të kujtuar ata që ikën për të mbajtur në kujtesën tonë ngjarjet e dhimbshme dhe mbi të gjitha për të reflektuar. Në mbrëmje ceremonia zhvillohet në kështjellën e Otrantos, ku mikprisi ishte Luciano Caridi, kryetari i bashkisë Otrantos. Nostos, dialogu i detit të viktimave, është konferenca e cila uli në një panel tre kryebashkiak, ata të Vlorës, Otrantos dhe Lesvos, ishullit grek i cili së fundmi është porta e parë emigrantëve të lindjes së largët. Në Otranto, 20 vjetori i tragjedisë së shqiptarëve ishte një apel për më shumë solidaritet mes komuniteteve.